Aktualisht nuk ka asnjë zonë pa energji elektrike. Grupi OSHE këtë të martë u përqendrua në riparimin e një defekti në zonën e Dobraçit, duke rikthyer energjinë e munguar. Për momentin jena instalu te fidri 2 në stacion Dobraç, ku kishim një defekt siç e patëllë ju vet, sa po riparu. Edhe tash është gjithsesi në eficiencë, gjithë fidrat 20 kV as nuk diskutohet, pjesa 20 kV, po dhe rrjetet ajrore, momentin që flasim, janë eliminuar gjithë defektet. Kjo dhe në kuadrin e gatishmërisë që është shpallur për para festave të fundvitit. Edhe, domethënë, i gjithë grupi është i gatshëm për çdo ndërhyrje, për çdo defekt që raportohet nga dispeçeria ose nga qytetarët. Furnizimi me energji elektrike është i plotë dhe në zona të thella malore, ndonse kushtet atmosferike janë të vështira. OSHE ka stacionuar grupe të posaçme, veçanërisht në zonën e Vërmoshit. Me gjithë problematikat e motit, për momentin gjithë zonat janë me energji elektrike. Grupet e punës janë gjithë në terren, janë disloku njerëz në gjithë zonat malore që t'i shërbejnë në mënyrë sa më të shpejtë edhe perfekte gjithë abonenteve që janë nëpër zonat e thella. Sepse pritet edhe përkesimi i motit, edhe janë marrë masat edhe nga ana drejtorisë rajonale edhe nga ana jonë që t'jena 100% me gjithë abonentat mos kena probleme me energjinë. Operatori energjisë elektrike bën me dije se ka në gatishmëri çdo mas për avari apo defekte të mundshme. Aktualisht, i gjithë rajoni Vërjor po furnizohet me energji elektrike.